është ta bëhet mirë shola. Amin. Me burë zdjallë të kibli, ja? Pasha, Allah. A në kënë e sen me shnit? A ta në dohe një kërë ilaqe kam të të edhe. I shkojnë dikon 1.100 euro ilaqe dhe barna për me ha dalë më fërmojtë. Hajdi dimnit, ishala se bazote veç. Hajdi, keni me ba si kur aje stadioni që është bada dhe një gjelbërt. Qashtu boq, të janë beton, janë shumë të thë. Pa, pa, mirë, ishala zote, bre, bon mirë. Qatë pension e kina poste i gjithash, sa ke djali këtu, o më nëjke me punue. A dhe në dhe shkaj ke në shkollë dhe o më nëjke me punue. Jo, është takë bëhet, mirë, ishala. Amin. Na jena për harqë për këtu, që tash nështë da qaj pension si dhja soj dhe la qysha, më qka të na ndihmani për një dhe është mirë se orënë. Na jemi një familje një herë për një herë jena fatarë dhe na. Sa e rëtë bani lojët ty në mujtë? Vafsh që 65 euro pumpa, 10 euro në bohëta e tensionit, 5 euro e zemrës, 75 euro ëne për muj. Që ke djallë me burs, mi ka ble. Me burs djallë ti ki ble, ja? Pasha, Allah. Kismet Allah, kjera me të ndu, me bo gjithë shka për me të një mu. Olai. Edhe burre pas ka nesra dit lingjen. Po, e po, ishalla, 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 mërë zati madhe, ishalla. Në zinë për gjithë, pas vjetë, shvalaj, në që me thamë. Nesra ki dit lingjen? Po, nesra me fa dit lingjen, unë në qalla më qënë, në këtë, e u thejmë në juve, në kanë dhe jërë për shkële, në shparë. A në kënë e sen me shnit? Për të në dohe një kërë ilaqë i kam që të edhe, kështë me dohe. E pishajt anë kush? Edhe kam të më kanë shusë, është kejtë. Bara oke këna harnu dhe ma shusë e nërë ma kanë harnu e kanë rejtë. A, po këni fëtaf në dimit? Po që ta është në linë, se më dimit, po se po. Këto jemi të kjo familje të cilë ne, thujse, gjdo muj i bim pako shqimore dhe mundohem me indimu. Mirë po gjendje atyre edhe në shtëpim brenda edhe këtu sepse këta jetojnë në baroka, është shumë me keqe. Kështu ne e kemi pru një kamin, se kam pos një shporet bagit kështë, dhe ne e kemi pru dhe disa, edhe qëmër kemi pru. Kështu ne jemi në gjdo herë unë përpjekje që të indimojmë nevojtarve, dhe kështu të kjo familje që jemi dhe sot, ka nevoja bajagit, maja jetësore, sepse jetojnë dy plesh në mosh, të shtymë në mosh, dhe me gjendje ekonomike, sociale, baja gëtë ronë, dhe gjithashtu dhe gjendje atyre shëndetësore është e ronë. Shkojnë dikon 1.100 euro ilaqe dhe barna për me ha dalë më fërmojtë.